As dita e sotme nuk e ka ndryshuar numrin e të infektuarve nga koronavirusi në Durrës. Ai vion të mbetet po një. Ndërkaq, numri I kombësorëve dhe automjeteve në qarkullim gjatë kësaj të martë ka qenë I lartë. Megjithëse bashkia Durrës është shpallur zonë kuqe, ritmi I lëvizjeve ka qenë I njëjtë me të një dite normale. Fluksi më I lartë I qytetarëve është shënuar pranë institucioneve, ndërsa nuk kanë munguar as penalizimet nga uniformat blu për të pabindur. Konkretisht, Drejtoria Vendore e Policisë Durrës njofton se është proceduar në gjendje të lirë shtetësia me inicialet AH, 31 vjeçë, banuese në Durrës, pasi mban të hapur lokalin Bar Kafe në administrim të saj në kundërshtim me aktin normativ në lagje numër 17, ndërsa ushtronte aktivitet pa licencë për katse. Po kështu, specialistët e qarkullimit rrugor kanë proceduar në gjendje të lirë shtetësit me iniciale AP, 57 vjeç, banues në Shijak, pasi është konstatuar në lagje numër 13 duke drejtuar mjetin tip Benz në gjendje të dehur. Dhe shtetasin me inicialet IM, 15 vjeç, banues në Durrës, pasi u konstatua nga shërbimet e policisë në lagje numër 14 duke drejtuar mjetin tip Citroen pa leje drejtimi. Materialet I kanë kaluar prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprat penale, fshija të ardhurave, mospagimi I taksave dhe tatimeve, si dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt.